Tani është një periudhë që ne flasim Covidi, koronavirusi dhe gjithçka, megjithatë jeta vazhdon, ë, njerëzit duhet bëjnë aktivitetet e tyre dhe mbi gjitha duhet kujdesen për veten e tyre sepse kanë dhe disa misione të tjera në jetë. Nuk kanë mision vetëm për të qar, por kanë mision për të lindur fëmijë, kanë mision për të kujdesur, për të jetuar shëndetshëm dhe kështu me radhë. Obstetër, gjinekologe, doktoreshe Radiola Hoxha, mirë se erdhe në studio. Mëngjes. Tani unë nga gjinekologjia dhe kështu nga natyra nuk është se kam pas punë, do të të bëj. Megjithatë dy fëmijë kam dhe herë pas here jam kam shkuar, domethënë. Pse qesh si bora, domethënë? Qesh me një batut për para se të nisnim këtë. Jo, për të pyetur, më thënë, ke qenë nga ata babalare tipik që janë me bashkëshortë në salën e lindjes, nga po nga këta që kanë frika, po nga këta që nuk durojnë dot. Atëherë, unë po të them një të vërtetë, kur lindi Joni ka lindë pak herët, në atë periudhë ne bënim shaka, thonim që shëndetësia ishte kaq keq sa i prisnin fëmijët me gazeta. Nuk është e vërtetë. Po, në 95-ën që akullon dhe këpjak. Ndërsa, kur lindi Ana, ishte kjo moment i modernizimit që unë do të merja pjesë në lindje. Kupton? Dhe nuk më mbante. Frik? Nuk e di, më duke një gjë e tmerrshme. Dhe shkoj te doktora Limi dhe i them, si t'ja bëjësh? Doktora Limi, spitali Amerikan, tashmë atë më. Dhe thot, mos e bëj, po pse? Po tha, erdi dritori policista, ishte trim, thëmë. Dhe tha, duke lindë fëmija i ratë fikë. Të më dhënë t'i s'kishe gjasa fare që... Jo, po gjithë halli me i madhë, tha, nuk është ta se është qështë i trimërije, tha, po me tronë t'fikë të ty, tha, do lindim gosën tate, tha, po do merim me ty. Është pyetja që u avinë gjithë babalarve, për parë se të qëndrojnë me gruan gjatë gjithë procesit të lindje, se ajo zgjatë, është që është, po kam përshmi që kohë të fundit e kanë këtyrë dhe në trend këtë pjesë, e regjistrojnë momentin, por gjithmonë i pyesim që do rish je i fortë që të rish apo do mirëmi me ty edhe jo me bebin nga palestra do se i fortë ishte edhe drejtori policisë dhe shumica zgjedhin qëndrojnë gjatë procesit lindjes ndërsa në fund po vi kur të dali bebi dhe kanë të kuptuar për shkakun që bashkëshortet i shoqërojnë bashkëshortet edhe në vizita të zakonshme gjinekologjike. Kjo është u bë shumë kohë që është prezente. Dhe me thëmë, gjithmonë vinë si qift. Po, në nëna shqiptare, sa kujdesen për qënë korekte me vizitat, me kontrolet, apo edhe nëse nuk kanë një shqetësim për të bërë këto kontrolet periodike? Ja shtatzenis, kontrolet e tjera, sigurisht që kohët e fundit është rritur sensibilizimi i vajzave të reja, sidomos, dhe ato shumë shpesh sjellin edhe nënat e tyre me vete. Vinë paraqiten. Kur sjellin nënat, si është ai dallimi mes kontrollit vajzave të sotme, po themi, që e kanë kthyer në rutinë dhe bëjnë shumë mirë që kontrollojnë herëpashershme dhe nënave që kanë jetuar tjetër periudhë dhe kontrollet ndoshta nuk kanë qenë aq zakonshme, por kanë qenë një çik më tabu, po themi, për moshën. Sigurisht që ndihet ndryshimi. Gjithmonë është një shprehje që thonë para se të vizitohen nënat e kanë se kanë kaluar 20 vjetë që kur kanë lindur. Dhe thënë, thua se të gjinekolog duhet shkuar vetëm për të lindur. Në fakt, duhet shkuar çdo vit. Duhet bërë këto kontrolet rutinë, që kapi gjinekologjik duhet bërë çdo vit. Dhe nuk duhet neglizhuar as pak, sepse sigurisht që është më mirë të parandalosh, se sa të mjekosh pastaj. Dhe duke bërë kontrolet çdo vit, i kapim gjërat problematikat në fazat filestare dhe kemi mundësi t'i trajtojmë. Pra, doktoreshe, kur flasim për gjinekologe, nuk flasim vetëm kur kemi hallin e fëmijëve. Do më dhe kemi, duhet të shkojnë zonja dhe zonjushat, më dje dhe ato të cilat ndoshta nuk i kam projektet e fëmijëve shumë afër, duhet të shkojnë më shpesh. Kjo është ide. Pa tjetër, njërë në vit, ashtu si bëhen çekapet vjetore, bëhen analizat, jo pa tjetër të presim moshën mbi 40 vjeç, më dje çekapet gjinekologjike duhen filluar rreth moshës 20 vjeç, sa më herët. Po pse ka herët? Dhe çfarë zbulojmë në këto çekape? Kohët e fundit, ne kemi vënë re në të gjithë specialitetet, por ne në gjinekologi vëmë re që janë rinuar si të themi patologjit, edhe ato malinje. Ne fatkesisht shumë shpesh hasim moshat të reja, pa ndonjë shkak apo arsye të mirëfillt. Kur themi moshat të reja, rreth çfarë moshat të reja? Ka edhe raste
pa dashur të trëmbim, edhe 25 vjeç me patologji malinje të 30 vjeç të qafës së mitrës sidomos. Ndërkohë që mjafton të bëhet një pap test i thjesht, që bëhet brenda 1 minute, 2 minutash dhe mund të kapim shumë herë e kanë shumë problem këtë pap testit, nga frika se ndoshta del ndonjë rezultat i frikshëm për to. Edhe kjo është në mentalitetin e shoqërisë tonë shumë shpesh është e habitshme kur vin dhe thon nuk dua ta bëj, ta lë një herë tjetër se nuk e di se çfarë do më dalë. Por në fakt është më mirë ta dish se çfarë ke se sa të zhvuash nga dyshimi gjithkohës se mund të ketë diçka të keqe. Ashtu si bën rutinë disa zakone të tjera, ashtu edhe kjo duhet lënë që një herë në vit, ne nuk e kemi shumë kulturën mjekësore për të kryer check-up-en, në fakt. Në qoftë se në shtetet e tjera kjo është edhe në një farë mënyrë detyrim, një herë në vit shkojnë të punësuar apo studentët e kanë si detyrim të bëjnë check-up-et vjetore në gjithë specialitetet, tek ne kjo është individuale, është në dëshirën e pacientit. Dhe plus pastaj që bashkan gjitet edhe faktori ekonomik. Pacientet duhet që ashtu si kanë rutinën e tyre për të kryer aktivitetet të tjera, kujdesen, femrat kujdesen për veten e tyre, ashtu duhet edhe një herë në vit të lënë një datë, një muaj, të vinë të bëjnë patjetër check-up-in gjinekologjik. Spitali Gjinekologe ka dhe maternitetin, apo jo? Po, patjetër. Po paketat e lindjes, si, që mund të themi për paketat e lindjes? Paketat e lindjes të këne... Qëfar përfshinë, më thënë, në kompleks, në total? Paketa e lindjes përfshin ndjekjen e shtatzanis, që nga fillimi, fillon me konfirmimin e shtatzanis, me një ekografi, pastaj me analizat e përgjithshme, screening i parë i shtatzanis që kryhet në javën e 12 të 13. Si ishte kjo? Screening i parë i shtatzanis, quhet, është ai ndryshe në base e dëgjojnë bitest ose double test, është një ekografi ku ne shikojmë anatomin e bebit për herë të parë, sepse paka shumë janë diferencuar të gjitha organet, sigurisht nuk kanë mbaruar geneza e organeve të bebi, dhe kryet një test biokimik i në gjak, të gjitha këto zona bashkë me anamnezën e nënës kalkulohen në një formulë, dhe kalkulohet risku për të patur trisomi, për anomalit fetale, një prej cilave është sindroma Down, të cilët njerëzit e kanë dëgjuar. A, është kjo analiza, po, se kemi dëgjuar. Vazhdohet në javën e 20 e deri në javën e 24 është ekomorfologjike. Në përmjet kësa eko shikojnë të gjitha organet e bebit, se ka paruar geneza tashmë, janë formuar të gjitha organet e bebit, dhe pastaj vazhdohet me eko kundiqet rritja e bebit, deri në javën e 36, pastaj që bëhet një eko për të parë pozicionin e bebit për të gjykuar se si do të shkoj lindja. Do jetë një lindje natyrale apo një lindje me cezarian? Me cezarian. Më shpesh, çfarë preferohen? Te ka pas edhe temë në fakt, duke është Albana Daka, për lindjet natyrale apo cezariane? Në fakt, sigurisht që është më mirë që të lindet me lindje natyrale, se sa me cezarian, ka disa indikacione cilat janë absolute, apo relative disa për të shkuar në lindje me operacion, por më mirë është me lindje, natyrale. Po kur flasim në sens rreziku gjithmonë është aty, është prezent për anomalit në shtatzani. Po fatkeqësisht i hasim rall, por prandaj dhe duhen kryer të gjitha ekzaminimet gjatë shtatzanis. Ne nuk kemi probleme me këtë pjesë, sepse pacientet që zgjedhin në spitalin ton paraqiten shpesh një herë në muaj të paktën sipas protokollit të ndjekjes. Nuk neglizhojnë asnjë etapë të ndjekjes shtatzanis. Dhe pikërisht nëpërmjet ekografive suksesi është që të kapen sa më shpejt këto anomali. Kush janë më të shpeshta, anomalit më të shpeshta që po kapen kohët e fundit në shtatzani? Nuk ka një statistikë më të shpeshta. Shpesh hasen në anomalit kardiake. Kardiake? Po. Anomalit mund t'jetë në gjenetike, mund t'jenë të shkaktuara nga shkaktar të tjerë mjedisor, ose një kombinimi të dyjave, mund tjetë pikërisht predispozita gjenetike në ndikimin e faktorve mjedisor. Dhe janë të shumëllojshme të sistemeve të ndryshme.
Kjo periudha e pandemisë e izolimit tani besoj ka pasur raste në maternitetin tuaj që vinë nëna që janë shtatzan, kanë qenë janë ende ndoshta apo kanë qenë shtatzan këtë periudhë. Si ka ndikuar mbyllja, izolimi për nënat shtatzan? Momentalisht, stresi nuk është aq I madh sa ishte në muajt prill. Atëherë e ndjen më shumë, sigurisht që e ndjen më shumë, por nuk ndaluan së ardhuri. Ne u aleçuam këtë nëpërmjet lejeve të qarkullimit që u dërgonim. Sigurisht kjo vazhdoi, vazhdoi ndjekja e shtatzanive. Stresi ishte prezent. Por fatmirësisht gratë shtatzan nuk hynë në grupin e riskut të lartë për të prekur nga koronavirus apo për të kaluar rënd koronavirus. Nuk kemi studimet mirëfillta, sepse ky është një virus I ri dhe akoma nuk I kemi studimet e mirëfillta për të patur sakt patologjitë të cilat ndikojnë, por rastet më të vështira në botë si pas atyre pak studimeve që janë, kalojnë në trimestrin e fundit, të gratë që kanë patologjit të tjera, si që është tensioni lartë, hipertensioni, si që është obeziteti, apo sëmundjet të tjera shoqëruese të enëve të gjakut. Tani, e bure re që, si bura nuk e la asë një pyetje për bërë, por qëllimi është që edhe pas shtatzanisë, dhe për para shtatzanive, zonja dhe zonjushe do të vinë, bëjnë kontrole të rregullta vjetore, dhe më kjo nuk diskutohet. Prandaj, ne këtu për mbyllim bisedën, lëm një orë takimi vetëm për Sibor, se të normalisht, dhe më thëmë. I kam të benefite, kur... është e mirëse. Jo, dhe një diçka të fundit, a pritet bum, lindje, është në nëntor, djetor? Po, pra shikohet, sepse në fakt, pas periudhës e izolimit, kemi shumë raste, është të zanit të reja që pëndjekim. Kjo është një lajmë I mirë. Njerëzit kanë dhejnë të izoluar në shpi që kanë bërë, në fund fare, përve se kanë lexuar libra, apo jo, kur nuk kemi drita, tha që bëjmë. A që takimet e çifteve tek bibliotekat kanë qenë të shpeshta këtë periudhë, domun. Dhe priten edhe këto. Por të falenderoj shumë. Faleminderit doktore Xha.